Mirë, jemi rikthyer në studio, do të flasim sërish për Këshillin e Evropës, për votën për Kosovën, e cila pritet të nisë sot në hallën e parë, në komitetin politik, por ajo çfarë ka ngjallur shumë reagime në fakt ka qenë mënyra se si Mali i Zi do të votoj gjatë ditës së sotme, por edhe në asamblenë parlamentare, pasi kryetarja e delegacionit të parlamentit të Malit të Zi ka deklaruar votën e saj kundër, ndërkohë që duhet kujtuar sa ajo vjen nga partit e Frontit Demokratik, pra nga koalicione që njëhet si pro-rus dhe pro-serb në Malë të Zi dhe që është aktualisht pjesë e koalicionit qeverisës. Nikol Camaj, deputet në Parlamentin e Malit të Zi, një është edhe antar i Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, është me mua në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Zoti Camaj, faleminderit shumë që jemi ne. Faleminderit ju për hapësirën. Vota e Malit të Zi për Kosovën në Këshillin e Evropës duket se është diskutuar shumë, por ka sjellë edhe dyshime për qasjen e koalicionit të ri qeverisës ndaj Kosovës. Shikoni, nuk është pyetje vota e Malit të Zi, është vota e një antarit prej tre antarëve se aq sa votojnë në Këshillin e Evropës. Fakt se sot në Komisionin Politik, pra në Komitetin Politik, do të vendoset për ata se çka do të jetë në rënd të ditës me 14 prill, ku është prezente edhe kryetarja e delegacionit të Malit të Zi, Maja Vukičević, partia të së cilës dhe ajo vetë kanë parë lajmëruar se nuk do të japin votën, pra nuk do të përkrahin një ide të tillë, një projekt të tillë. Jam masë i bindur se efekti i kësaj vote do të jetë zero dhe tentativa e forcave të tilla politike nuk do të ndalojnë Kosovën në haprimin e saj drejt bashkimit evropian. Në anën tjetër mendoj se dam më i madh i sjellet Malit të Zi, imazhit të tij dhe kam një farë bindje se kjo forca politike aq sa nuk e duan Kosovën shtet të pavarur dhe aq sa nuk e duan Kosovën në Këshillin e Evropës, po aq nuk e duan edhe Malin e Zi që të haprojnë me qenë se ne jemi një hap që ka thohet para Evropës dhe në fund të prillit duhet, jemi pra në dyrët e Evropës dhe deri në fund të prillit do duhet votohet i pardi për Malin e Zi dhe kam bindje se strukturave politike që drejtohen nga Beogradi, nga Moska, ka do që mund të marim orientimin e tyre, dhe nuk mendoj se u konvenon që Mali i Zi të haprojnë kaq drejt, kaq shpejt drejt Evropës, bile, këto janë sinjale se sikur dëshirojnë më tepër të ndalin Malin e Zi. Pra vota që do t'jetë sot, angazhimi që do t'jetë sot e përfaqësuese Malit të Zi, si që është palajmëruar, do t'jetë kundër Kosovët, por gjithni jam i bindur se kjo ka një efekt ansor edhe më të madh në raport me Malin e Zi. E kuptoj, por tashmë koalicioni i qeverisës përbëhet nga Partia Shqiptare dhe që në krye të herës në fakt pritej kjo qasje që do të kishte ky grupim ndaj Kosovës, ndaj Europës, ndaj NATO-s, por cili do të jetë qëndrimi juaj se në fund të ditës përgjithësia bie mbi koalicionin qeverisës, duke qenë se është pjesë e koalicionit. Së pari të sigurojmë që vota shumicë, pra zani shumicë nga Mali i Zi të jetë pozitiv për Kosovën. Kurse qëndrimin i subjektit politik nuk mendoj se do të kaloj pa pasoja për këtë subjekt politik. Pra, ne jemi të mendimit se një subjekt politik me këso qëndrimesh nuk mund të jetë pjesë e qeverisë. Ata sot për sot nuk janë pranë qeverinë e Malit të Zi, ata sot për sot vetëm mbështesin shumicën parlamentare dhe mendojnë të bëjnë pjesë e qeverisë kur të bëhet rikomponimi i qeverisë diku dhe në fund të vitit që është i paraparë, por me këto qëndrime ne jemi të mendimit se kjo parti nuk mund të jetë parti me ministrën e qeverisë, sepse qeveria është ajo që e bën politikën e jashtme dhe nesër mund të paraqitet një problem. Sidoqoftë të jetë, mendoj se nëse ky votim realizohet në këtë mënyrë, shqiptarët dhe kjo parti nuk mund të jetë së bashku në qeveri dhe do të shohim se kush do të dalë fitues nga kjo. Ka pasur ndonjë reagim nga kryeministri apo partia e tij? Për momentin nuk ka reagime, jemi në bisedime, unë para pak qastësh isha dhe në kontakt me zërës kryeministrin të shojmë se a mund të fitojmë një farë reagimi se qëndrimi Malit të Zi, me gjitha ta është një qëndrim tjetër e jo këtë që
që definitivisht ta është një qëndrim tjetër, po që ta fitojmë edhe të jetë opinioni njoftuar me këtë, dhe jemi ka punojmë, pra ta ka angazhojmë në këtë drejtim. Si do që të jetë me ato pak hapsirë që kemi zënë në mediet malazeze lidhur me këtë çështje, me qenë se ishim në pritje që mos jemi ne shkaktar që vota e tyre të jetë kundër për shkak të qëndrimit tonë, jemi munduar që edhe ta relativizojmë pak duke kuptuar këtë si të drejtën e votimit si diçka personale, me qenë se deputeti pra mund të votojnë sipas bindjeve të veta. Mirë po, ajo që ka bërë në anën tjetër në medje subjekti politik, të cilës i takon deputetja se do të votojnë bile me kënaqësi më të madhe kundër një vendimi pra për Kosovën, dëshmon se kemi të bëjmë pra me një strukturë politike që don të vazhdojnë me retoriken e viteve të 90-ta, pra të shekullit të kaluar, sa për të mbajtur afër votuesin e vet klerofashist serb, aq edhe për ti ka mundësi të kryer misionin dhe detyrat e shtëpisë që janë dhënë nga Beogradia për nga Moska. Ne jemi në pritje pra që qeveria dhe shumica parlamentare në ditëve në vijim, madje edhe sot, të ketë qëndrim të qartë se kjo votë vetëm është votë aksidentale e një grupit politik, e cila me atë qëndrime definitivisht nuk mund të jetë pjesë e qeverisë. Ta mbështesë të jetë si pjesë mbështetëse, do më tha, nuk dëmëtonë kur kanin, por të jenë me ministrën e qeverisë, të jetë të përfshirë aty ku vendoset për të ardhme e malit të zi, e mbi të gjitha ku vendoset për raportet e malit të zi, me fëqinë, nuk besoj se duhet të lënë hapsirë. Falenderoj shumë që ishe sot me ne, ditë të mbarë.